يا أيها الذين آمنوا لا تلهكم أموالكم ولا أولادكم عن ذكر الله ومن يفعل ذلك فأولئك هم الخاسرون وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول رب لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين ولن يؤخر الله نفسا إذا جاء أجلها والله خبير بما تعملون. Sen dhe të cilin nuk bën peshë ju çdo kryes, vdekja moment të cilin Allahu Azza wa Jall e kam shef dhe kalan e dijen e vet dhe nuk ka desh as kujt me i tregu. Vdekja sand kader i saktuar për Allah të zëvëgjel, nuk hec para dhe as nuk shkon mrapa. Thot Allah të zëvëgjel, Qul inna l-mauta alladhi tafirun minhu fa innahu mulaqikum thumma turaddun ila alimil ghaibi wash-shahada فينبئكم بما كنتم تعملون. Thuaj, vdekja të cilën mundohen ju me ik asajna nuk keni me mundë, ajo do t'ju takoj ku do që jeni, pastaj do të ktheheni të Zotit dhe do t'ju informoj për atë që keni bërë. Vdekja është të randë dhe vështirë dhe ka dhimbje të mëdha. Të gjithë pejgamberët e kanë përjetu këtë dhe të gjithë e kanë lutë Allah një aletsu momentin e vdekjes dhe në krye tyre pejgamberi jonë sallallahu aleyhi wa sallam këthatin e lilmohut i lesekerat. Vdekja pas ka dhimbje, pas ka munde. Allah më hohën aleyhi sekerat ilmohut. O zëtë mi lehtë së dhimë të vdekjes dhe afër momente të vdekjes e ka marrë një anë dhe ka lanë e ka shtitorën dhe ka lakë trupin e vetë prej dhimbjes më dhe të më dha që ka përjetu momente në vdekjes. Dhe shdo mësliman dhe shdo krijes Allahot do të përjetoj një dhimbje të tilë dhe nuk do të shmanget asaj dhimbje. Mirë po vallahi, dallimi mes shafirit dhe muslimanit është sikur se mes lindjes dhe perëndimit. Edhe pse muslimani vuan e ka këtë dhimbje në momentin e vdekjes, megjithatë dhimbje tina nuk krahasohen me dhimbjet e shafirit. Dhe para se gjithash, para se me dalë për kësaj dynjaje, që shka thonë pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam, len yamut ahadun minkum hatta yara maq'adahu wa min al-jannati wa min an-nar. Nuk kam e vdek asë njeri për derës ata shëvendin e vetë. A është për gjenet live, a është për gjenem live. E muslimani cilë është për gjenet live, ka dalëm të madhë momenti i vdekis për ati të qafirit. Me laqet Allah të zëvëgjëll, të cilat vinja marë shpirtin, robit të zotit të dëvet që muslimanit,
vinë me ftyra të ndriçuara, me pamje të bukura, që shkarë në hadith të Berrab në Azib, që transmeton nga pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ku thotë: kur ti vjen momenti muslimanit me dalë për kësaj dynjaje, i dërgon Allah azza wa jall me laqet të bukura, të ndriçuara, sikur se dielli që ndriçon. Afrohen dhe thirë muslimanit: e jetu hën nëfsën më të mejnë i rgjila rabbi ke radhjet e mërdhije. O ti shpirti mirë, o ti nëfsi mirë, ditë për kësaj dynjaje, këthëv të Zotit, i knaqin me Zotin dhe Zotit i knaqin me ty. Pastaj këtë të regonë dhe Allah në Koran, ku thot: inna alladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu. Ata të cilët kanë thonë Zotit jonë është Allahu, pastaj kanë vëpru drejt dhe mirë, ju kanë nështruhe ligjeve të Allahut. Të të nëzënu alejhimu l'melaiketu alla të kafu ala të hzenu, wa abëshiru bil gjennet illeti kuntum të uadun. Ishtë bresin me loqet atyre që kanë thonë Allah, Zotë jonë është Allahu, dhe ju kanë nështruhe ligjeve të Allahut, dhe i thojnë: mos keni frikë për këtë që apo pasën, që apo vjen për të ardhmen e mshëft, dhe mos të mërzitni për ato që e latë për apa. U e bëshiru për gjennet i leti këntëm të adun, dhe i përgëzojnë i marrin myshdë për gjenetet të cilat i ka premtu Allahu. I marrin myshdë, thonë myshdë pra Rabi Zotit, myshdë Allah muslimën, myshdë tepi myshdë për gjenet të cilat ka premtu Allahu të azze o gjellë maheret. Nahnu uliyaku fil hayati dunya wa fil akhirah. Ne jemi kujdestar te jumë në dunja dhe jemi në ahiret. Allahu nuk na ka lënë, nuk na ka humb këtë dunja, pros na humb bas në ahiret. Dhe për juve ka atë çka don shpirtër dhe jepshi ju, dhe për juve ka xhenet atë çka kërkoni. Pra, ky ajet ka zbrit si përgëzim dhe mëshirë për muslimanët, se në momentin e vdekjes muslimani përgëzohet, dhe kur përgëzohet muslimani që shkon hadith, wallahi nuk ka dëshirë më të madhe se sa më shpejt më shku me taku Allahun. Për atë arsye ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam: men ahabba liqa Allah ahabba Allah liqa'e, wa man kariha liqa Allah kariha Allah liqa'e. Ai që don takimin e Allahut e don Zot takimin e tij, dhe ai që urren takimin e Allahut e urren Allahu takimin e tij. Aisha apo dikush tjetër figurat pejgamberi ka thënë: ja Resulullah, po tona urren vdekjen. Thotë: jo, nuk është ajo, nuk është ajo Aisha, por është për qëllim. Kur me laqet vim ja marrë shpirtin muslimanit dhe e shef muslimanit se ka është ka shkon, e shef vendin e vetë një gjenet, atëherë mu e dënë takimin Allahot dhe Allahot dënë takimin e tina. Dhe në të kundërten, kur muslimani vjen, kur qafir vjen momentin me i dalë shpirti, e u rrenë takimin Allahot, sepse po e shef vendin gjehnem dhe e u rrenë Allahot takimin e ti, dhe nuk ka mirë se ardhje të Allahu azze u gjellë. Pra kjo e situata e muslimanit, i del trupi, shpirti pej trupi, sikur se një qime që del pej t'lynit, edhe pse me mundje, me tortura, me vujtje, por me gjithat e dalim i madh mes ati dhe mes qëfarit. Dalim i madh, sepse, për pas vujtjeve që i ka, vinë me laqet, me pami shumë të të mërshme të qafiri, që shka në njëtin hadis që të rësmetën e lëbërra ibn Azib, ku thët, kur t'i vjen momenti me dalë qafirit të kësaj dynjaje, Allah i dërgënë me laqet një amarë shpirtin me një pamje të trishtushme, me një erë të keqe, të padurushme, shumë të të mërshme, me një pamje ma të mërshme që nuk mund të përshkruhet. Dhe i thojnë atë shpirti poshtër, del për këti trupit poshtër. Dhe shpirti atina del, si kurse, kur e fut një therë me plet gjemba dhe kaqë, në trup një rjut, dhe shpërndohet në përvenat njëri ju dhe mëndohesh me ngrejt, apo sikur se me fut një lesh dhe më mëndu me ngrejt e pëjleshit, që është dela e vështirë, që është të del shpirt e qafirit. Ibrahim a.s. e ka pyt me laqen e vdekje, si ka thona, ka mundësi veç me të pa një formën e vërtet që je. Thët, po nuk më nëshme duruaj, Ibrahim. Thët, po kam që fjetë duruaj, nëse në mi fort, duruaj. Thët, këthëma shpinën. Dhe Ibrahim ja këthën shpinën, pas të e thët këthëu. Dhe kur këthëja të shemë e laqen e vdekjes, qka me pa, pa mje të pa përshkrushme, flak të gjata, deshat e zeza, i zi, për hunë dhe për goje që të flak, lehibë, dhe zjarë, me tëmë të jam e gjehnamit, dhe Ibrahimit i bjën të fikht me njëherë. I bjën të fikht, pe asaj pa mje nuk më në duron, dhe kur t'i vjen, kur i vjen vetëdia dhe këthëllet,
knelët dhe Ibrahim i Melaqa vdekes shëndrohet në pamjën e vetë ma përshme, i tha ta thashtë që së më ndëran, Ibrahim i tha wallahi, wallahi vetë që të pamjën me pa qafiri mi aftën për të pe azapit, e le më që ka me përjetue, ende dhe më shumë.